Miqtë e ekranit e televizionit të Albanian Culture, përshëndetje. Ne jemi sot në studion e televizionit ton me kryeredaktorin e gazetës Dielli, por dhe me ato që mban hapur portat e Vatrës, jemi në këtë Vatër të Vatrës dhe gjithë shqiptarëve të Amerikës me zotin Dalip Greca. Mirëserdhë të studio. Mirëse u gjeta. Zoti Greca, viti 2016 është shpallur viti i Faik Konicës, i këti personaliteti që na kujton jo vetëm Vatrën, por na kujton edhe gjithë atë kulturë shqiptare, shumë të pasur, kjo figurë ndritur. Unë doja shkurtimisht të di pse viti 2016 është shpallur si viti i Konicës. Së pari ju falenderoj për ftesën, ekipin e Kufutëm dhe Televizion Kultura Shqiptare, Ademi, pronari i këtij televizioni, pranon dhe kritikat. Jemi pak të vonuar në prezantimin e vitit Faik Konicës, sepse edhe dy muaj dhe ai mbyllet. U shpall viti Faik Konicës në dhjetor të vitit 2015 me një propozim që na erdhi nga Bostoni dhe nga Franca. Studiusi i njohur i Faik Konicës, Fotaq Andrea, ka vite që merret me këtë figurë dhe na njofton se ka zbuluar në gjuhën frëngë dy nga veprat e panjohura të Faik Konicës. Janë dy romane ti, mund t'i quajmë novella të shkurtra, po me linjat romanit, me subjekte, me personazhe, me gjitha. Pra, ka dy romane, njëri quhet Martesa e Lejlës, edhe tjetri, romane dhe ky, i cili quhet Sotiri e Mitka. Të dy romane janë pajisur me shënime në gjuhën shqipe dhe vinë në detaje për lexuesin shqiptar. Promovimi i tyre do të bëhet në mbyllje të vitit të Faik Konicës. Ju bëhet pyetjen pse ky vit është viti i Faik Konicës, për arsyen se ky vit përkon me 120 vjetorin e daljes së numrit të parë të revistës Ti Albania. Dihet se Albania ishte kryevepra e rilindjes tonë kombëtare dhe njëkohësisht e kryevepra e Faik Konicës. Kështu që duke parë këtë në kompleks, ne thamë t'ja kushtojmë këtë vit Faik Konicës, aq më shumë që shteti shqiptar nuk undi as vjet që kishte një përvjetor të supozuar të ditëlindjes së vet Faiku, nuk undi as. Do të flasim për këtë pjesë, do të flasim gjërësisht. Pasi vet. Pra, arsyeja është kjo, që është 120 vjetori dhe vinë në Shqip, do të vinë në Shqipra, dy romanet e Faik Konicës, të panjohura më parë, dhe po ashtu do të ketë një ekspozit të kompletuar me relike dhe fotografi të panjohura të mbledhura në Evropë. Zoti Greca, sa do që të flasim për Konicën, ne gjithmonë jemi mëkatar ndaj figurës ti. Mëkatar pjesa jonë që jeton në Shqipëri, sepse nuk e studioj e mohoj për 20 vjetë këtë figurë poliedrike të kulturës tonë, të letërsisë, të publicistikës, të eseistikës, të diplomacisë dhe të intelektualizmit patriotik, por jemi mëkatar dhe ne këtu si televizion, por dhe si komunitet shqiptar që duhet a njojmë gjithmonë më shumë dhe duhet krenojmë me një figurë si Konica. Çfarë është bërë deri tani për të ardhur deri tek finalizimi i këtyre eventeve të rëndësishme? Në fakt edhe vetë Vatra nuk është se ka bërë një gjë të madhe, vetë se gazeta e saj e ka promovuar këtë vitin e Faik Konicës përmes shkrimeve, studimeve, eseve, sponsorizimeve. Njëri nga sponsorizimet, për shembull, do tjetë Vatra sponsorizon në një shumë, jo të vogël, botimin e këtyre dy romanave dhe ekspozitin që do të vijë këtu edhe udhëtimin e autorit studiusit. Po ashtu, Vatra ka sponsorizuar një libër me publicistik i shpallë edhe ky në vitin e Vatrës, pavarësisht se është 100% me tematikë për Faik Konicën, të Thanas Gjikës në Boston, po ashtu Vatra një vatran, po them dhe s'po mbaj sekret, është Zef Balaj, ka sponsorizuar një libër të ish editorit para arsi tim të gazetës Dielli, Anton Qefës, e tregojta kamra është ky libër, kushtuar Faik Konicës, nga Anton Qefa, sponsorizuar nga Zef Balaj. Faik Konica, për shpiritën e Vatrës, jam responsible unë. Do me them, është një libër që i kushtohet 100% Faik Konicës, misionit të ti, zbërthimit të filozofisë Faik Konicës, zbërthimit të eseve të ti, pra Anton Qefa ka prur një prurje originale të ti. Pashtu, ndesha ta njoftoj shikusin
Televizionin Kultura Shqiptare, se dielli, pra në kuadrë të vitit të vatrës, ka hapur një fushat konkurs, po ta quaj një fushat konkurs, dhe ka shpallur konkursin e hapur që vitin e kaluar, për esen më të mirë për fajikun, për studimin më të mirë për fajikun, edhe libri më i mirë për fajikun. Deri tani kemi librat e Fotaqi Andreas, kemi librin e Antonit, kemi librin e Lirkonomit. Lirkonomit është për para shpallis, nuk ka efekt para veprus, po kemi edhe një libër të Agron Alibalit, i cili që është rishtas, e ka në proces, botimi. Kështu që ne jemi përpjekur të evidentojmë gjërat e pathena për fajkonicën. Pra, atë mëkat kemi filluar që ta zbusim pak, jo duke mërzit lexuesin, po duke i sjell atij gjithmonë gjëra të panjohura për fajkonicën, sepse vetë fajkonica ishte i rrethuar me shumë mistere. Kështu që jemi përpjekur. Le të futemi atëherë në thellësi. Pse fajkonica mbeti kaq misterios, mund ta quajmë thojza, ndoshta për shkak të dimensioneve shumë të mëdha që pati kjo figurë, për shkak të mospranimit nga pjesa shqiptare dhe izolimit diktatorial që figura të tilla me rrin thella tek Ali Pasha dhe Pelena siç kishte Konica, nuk pranoheshin apo ndonjë arsye tjetër e paditur. Ky është fakti më i evidentuar që Faiku jetoi në një epokë që ai ishte metaor, të tjerët ishin shumë larg këtij. Dhe ai i përdori të gjitha metodat, përdori metodën e edukimit përmes përcjelljes së dijeve. Përcolli njohuritë e kohës, krijoi këtë gazetë në këtë revistë në moshën 21 vjeçare. Pra ishte vetëm 21 vjeç dhe mori përsipër ti pri taborit të diturve të shqiptar për të ndriçuar mendjet e shqiptarëve. Mirë, po shpesh herë shpërthen sepse nga njëherë i duket se po i shkon kohë. Edhe atëherë ai thret në ndim arsenalin e vet që ka fatmirësisht dhe fatkeqësisht shumë të pasur, edhe për mirë edhe për keq, pra ka dhe një fjalor që të ngrin në kuptimin e keq fjalës, që kur fillon të Faiku dhe godiste fenomenet e kohës, atëherë thriste në ndim satirën që ai ishte një mjeshtër i saj. Pra, në njëra anë kemi diferencën ndërmjet Faiku dhe auditorit të diferencë kulturore, theksuar. Kjo ishte e para. E dyta, Faiku ishte, për mendimin tim, ishte më ndriçuar nga tjerët, sepse ai e njihte nga brenda perandorinë osmane, jo vetëm se njerëzit të tij patën lidhje me administratën, por edhe sponsorizimi i tij ka qenë nga njerëzit e tij të afër, xhaxhaj i tij, që po ashtu kishte lidhje me administratën. Pra, ai e njihte edhe forcën e kalpsinë, por ai njihte perëndimin, sepse ai gjithë jetën tjetër studiojnë perëndim. Po. Njoj personalitetet e perëndimit, njoj marrëdhëniet në që ai kishte me njerëzit më të njohur të kohës. Edhe nga kjo, kur u kriju shteti i parë shqiptar, vetëm një mendje e ndritur si fajkonicës, se orientuar nga perëndimi, do t'i çonte atë telegram Ismail Kemalit, atit ton të pavarësisë. Nuk po merrem për marrëdhëniet e tyre, se s'kan qenë të mira, por po merrem thjesht me telegramin që ai dërgoi në vitin 1912 si kryetar vatre, ishte kryetar vatre atëherë, dhe duke dhënë udhëzimet të hapura, duke bërë kërkesën e vatrës jo si lutje, po si ultimatum. Si një detyrim. Zgjidhni një princ me prirje perëndimore që të na çojë në perëndim, të ikim nga Turqia. Pra, kjo tregon larpamësinë edhe kthjellësinë e fajkonicës. Kështu që besoj edhe kjo e kompleton atë diferencën që kishte. Por Faiku ishte pak nuk mund të i them kështu... Disident, i përhershëm. Po, edhe nuk, disident, nuk... po... Ka i herë donë të që tja një të meritat. Mirë, po duke qenë një rreth... Nihilistësh. Nihilistësh, mos që tamam, që nuk ja një një meritat, atëherë a i kalon të dhe kundur veprave që ishin komtare, si që ishte Kongresi Manastirit. Pse nuk e njohu Faiku atë? Studiusit janë përpjekur që të gjenë thelbin.
organizatorët, ku bënte pjesat fishta, ndërmjeta... Mos më thua, thënjet e Konicës janë keq interpretuar shpeshherë. Po, do dalim atje. Po te kongresi i monastirit, se kam merak për ta ashtu atë që kam në mendje, organizatorët thoshin që e kemi ftuar dy herë, e kemi çu telegrame. Faiku thoshte, nuk, ma kanë pru dy ditë për para, thoshte, ku s'kisha kohë, të merre masa. Dhe, ky njeri që e kishe këthyrë Albanin, në një auditor për të mësuar gjuhën Shqipe, ky njeri nuk ftohet atje ku hidhen bazat e gjuhës Shqipe, alfabeti. Kështu që ishte një mosnjohje asaj çka kishte baj. Gjithë letërkëmbimet që kishte ai me albanologët, austrian, gjerman, francez, tash kur ky nuk është atje, çfarë mendojnë këta? Kështu që ai ndodhur në ato pozicione, e mprehu atë shpatën e tij që quhet në këtë rast pena, edhe ura atyre që kaloi dhe në ekstrem, duke i quajtur ata me epitetet përçmuese. Që letërsia i pranon. Natyrisht. Zoti Dalip shpeshherë mendoj që personalitetet të tilla të përmasave të Konicës që janë diplomuar në Havard me medaljari, që njohin shumë mirë disa gjuhë huaja, realiteti shqiptar duket sikur nuk i ka pranuar, flas për vitet e komunizmit. Po në qoftë se do të kthehemi pas 90-s, ku Konica sapo filloi të shfaqej në programet mësimore, prap nuk mund të themi që nuk kuptohet, sepse në Shqipëri ka të shkolluar dhe të mirë shkolluar. Pse ndodh anatemimi i figurës Konicës pas viteve 90? Unë mendoj që një pjesë, sidomos brezi i ri, e shoh te gazetarët e rinj, i referohen faji Konicës. Domethënë përdorin, përpiqen të imitojnë stilin e tij, përpiqen t'i referohen ati për të përplasur realitetin e sotshëm që kemi në Shqipëri, që nga njëherë në piktatime, në këndvështrime të ndryshme duket i njëjtë, pavarësisht ç'i vendosur në kohë, edhe pra këta e pranojnë. Mendoj që në Shqipëri duhet ndryshoj trajtimi i faji Konicës nga vetë shteti shqiptar, nga vetë Ministria e Arsimit, nga Ministria e Kulturës. Shko, të bëhet tash 120 vjetori i krye revistës së rilindjes, e vetmja, do më thënë që në ka ardhur pak të dhe ruajtur komplet. Unë për vete personalisht në bibliotekën time të shtëpis, e kam komplet Albanin, kjo është Albania faji Konicës, edhe këtu janë 4 vëllime, si kjo, edhe e kam blerë në Tiranë, po këtu janë të gjitha kopjet, nga e para deri te fundit. Kjo duhet të futet për mendimin tim tek gazetaria, te fakulteti gazetarisë, që të lexohet nga numri i parë. Të lexohet tematika, të lexohet eseta Faikut, të lexohet letërkëmbimi i Faikut, të lexohen ai futi replikën e ashpër, po dhe ajo ka nevojë sot që të futet. Por ajo që thoni ju, shqetësimi është që pse nuk futet të studiohet me themel nga shkollat e mesme dhe nga shkollat nga universitetet. Unë them të shkoj dhe në bibliotekën e parlamentit. Po natyrisht. Sepse është, aje është konsideruar një bibliotekë lëvizëse në vetë. Më falë, ka një letër këmbim të Faikut shumë të njërë dhe me vetë parlamentin e Kosë, Zogut. Pikrit. Edhe ato ja vlen që të ledzojnë, sot si drejtoja i parlamentit. Ka një, për shembull, kur vajti qeveria Fanolit, ai bëri një letër edhe u kërkoi parlamentarëve, nuk i them vetëm partisë që mbështet Vatrën, tha, pra kryeministri Fanoli, por i them dhe opozitës, tha, ti kthejnë syt nga Amerika, ti harrojnë ato çfarë kanë sherrët me njëri tjetrin, ta harrojnë frymën që sjell një grup i tyre, ishte ajo fryma e vjetër konservatore ardhur nga perandoria osmane, dhe t'i drejtojnë Amerikës, dhe fillojnë, i thot, duke vlerësuar arkitektin e pavarësisë së Shqipërisë, të ruajtjes pavarësisë së Shqipërisë, presidentit Wilson. Vijani emrin portit të Vlorës, ose të Shëngjinit, thot, emrin e Wilsonit. Dhe me njëherë, parlamenti ju përgjigj pozitivisht me dekret, dhe ky e bëri në gusht telegramin, ata ju përgjigjen me dekret në muaj nëndor, pra u realizua. Po ka edhe një sër letërkëmbime me parlamentin që
ja vlen që të studiohet edhe sot e kësaj dite. Pra, edhe në bibliotekën e parlamentit, Faiku nuk është i tepërt. Si një shkollë e opozitarizmi, sepse Shqipëri si ka munguar vazhdimisht opozitarizmi dhe duket si kur mungojnë shtyllat në fakt. Dhe ai lloj realizmi, ndoshta tendencios dhe kritik, ndonjëherë është i papranueshëm, por ndonjëherë shumë i domosdoshëm për zbuluar plagët e një shoqërie. Është vërtet. Ndoshta, përsëri duke e thelluar përgjigjen ndaj pyetjes tuaj, them se ato mërit ndaj Faikut, replikat e shumta, lufta e shumta që është bërë në periudha të ndryshme, edhe ai shpeshherë shpërthen kundër këtyre në faqet, sidomos në faqet e Albanisë, po edhe tek dielli e vazhdoi pastaj. Mendoj se janë marrë pak me jetën e Faiku Nicës. Njerëzit nuk janë marrë me jetën personale të Faiku Nicës, që është ajo vetë ka shumë misterje. Edhe fillojnë që me vitin e lindjes. Ne s'kemi një vit të saktë ditë lindjes. 1800... Po, është mbajtur viti 1875. Është mbajtur viti 1876. Është mbajtur viti 1877. Si ndodh rëndom në Shqipëri? Vetëm hyrje daljet e ti në New York, ose në Boston, kanë 4 herë hyrje daljet, kanë viti 1877 vit lindje. Në enciklopedi është viti 1875. Dhe Faiku në një intervist që ka dhe në vitin 1922, e ka dhënë për diellin, përmend vitin 1976. Pra, ka mbetur një eni edhe vetë vit lindja e Faiku Nicës, sepse dit lindja besoj se është pranuar nga gjithë që është 15 marsi. Është marsi, për në ata studiusit i kanë vendosur. Po viti lindjes kanë ngelur enigën. Eni. Po ashtu, ja vlen që diskutohet që Faiku ishte një arrogant, një njeri që s'kishte në shpirtin e vetë, nuk ishte fisnikëri, nuk ishte dashuri, thonë, kundërshtarët e ti. Jo, më Faiku kishte jetën e vetë. Faiku që në moshën 18 vjeç ishte një student i dashuruar. Edhe pak janë marrë studiusit se si ishin marrëdhëniet e ti me femra të zemë. Edhe kjo është një fush tjetër që jo më e marr thjesht si feminist. Po, kush janë burimet informative që mund të shërbejnë si një bazë e besueshme? Është letër këmbimi me mikun e tij, me Apolinierin, është vetë revista e tij Albania dhe është një letër që Fanoli, kur ishte ministri i jashtëm, është në arkivin e shtetit në Tiranë, është e njohur kjo, ka marrë nga i biri Faiku Nicës. A nuk të duket një çik kështu si domethënë si gjere kjo i biri Faiku Nicës. Nuk kemi studiuar, ne nuk kemi mësuar gjikundi se Faiku ka pas një djalë. Mirë po, studiusit kanë arritur që të depërtojnë në të dhënat, në letërkëmbimin e tij, bile edhe në shkrimet e tij, në esetë të tij, përmenden kur ai fillon të japi leksion për gratë. Edhe ka parasysh të dashën e ti të parë, që ishte një franceze me emrin Sophie, me të jetoj disa vite, edhe lindje dhe djalin, që për cilin flasim është Henriku, Henriku, ku ishte në prag martese, i ka bërë një letër Fanoli, që ishte ministri jashtëm, edhe ka kërkuar që t'i japi informacion për baban e ti, që është Faiku Nicë. Ju lutem, në mos ju, thot, nuk një jepni të dhëna, për baban pak një ibni për familjen. Edhe i tregon kush është Faiku Nicë, ka qenë një studiues i shkëlqyer, një polemist i shkëlqyer, jep të gjitha ato. Edhe thot do të mjaftonte vetëm të di. Pra, ky bën fakt të kryer se ka ekzistuar e dashura edhe i biri i tij, Henriku, i cili shumë vonë i ka humbur pastaj lidhjet, humbet nga vitet 1942 dhe zgjohet. Pas kësaj ka pas një marrëdhënie tjetër që po hum po vet Faiku ka qenë me një gjermane, Aneta. Edhe mirë po marrëdhëniet me këto na kanë sjellë disa perla në kuptimin e esejve të Faikut, kur ai flet për gratë, se çfarë fuqi emocionale shpirtërore kanë gratë, se çfarë mund të bëjnë ato shoqërisë. Po me që u futum në këto misteret e Faiku Nicës, ka një problem tjetër që është shumë i përfolur konvertimi i Faiku Nicës në katolik. Dhe
Ai ka shumë studime për bektashizmin në fakt, që janë publikuara në shtypin... Tash, Faiku, një 4-5 vjetë, ka përdorur një pseudonim që quaj Benedikti. Benedikt. Faik Benedikt Konica, ose dhe thjesht Benedikt. Edhe... Më falë, ku janë gjetur këto? I kemi, edhe aty i ka. Edhe këtu janë letërkëmbimet e ti që janë firmosur kështu. Pse filloj këte? Ka pasur një moment që Faiku, sidomos në momentin kur i lindi djali, ai sapo kishte mbaruar gjimnazin me medalje ari për kështu retorik, edhe ke parasysh një djalë që është përpara shtigjeve të jetës që e presin, do studionte, ishin një nga filozofët më të njohur të kohës gjerman, e ka zgjedhur si student dhe do t'i prijë atij për 6 vjet studime. Edhe pikërisht në këto momenta ai mëson që e dashura e tij është atzan. Në këto kushte bie në një lloj depresioni edhe përpiqet që ta gjejë shërimin mendor, ta gjejë në një nga këto manastire katolike, edhe shkon dhe futet atje. Mirë po, jeta ashpër e tyre, gjitha e zhgënjyen. Po ka qenë atje të paktën një 6 muaj. Dhe këtu filloi misticizmi i tij. Mm-hmm. Mirë po, kjo i bëri edhe i gjithë mirë ati që i dha shumë një uri për teologjinë. Ky ishte dhe momenti që a i u lidh me patriotët tanë të kristian të Rumanisë. Edhe letrat me ta, a i firmoste pikërisht me Dominik. Studiusit thonë që pse zgjodhi Dominik. Ka shumë mundësi që Dominik është një nga shenjtët më të njohur të trija feve të krishtera. Qofti katolikve, qofti ortodoksve, po edhe i kishës anglikane. Duke qenë se ata e kanë shumë popullor të lloj shenjt, mund ta ketë përdorë për këtë. Por ka dhe një arsye tjetër. Ky i fes Dominiku i fes kristiane është më afër Faikut. Sepse kur ishte student shenjti Dominik nuk bëri gjë tjetër, por u vun në shërbim të varfërve. Në kuptimin, ai ishte thjesht një student në atë moment, shiti librat e tij, shiti gjithçka, edhe thjesht mjekonte plagët e varfërisë. Dhe studiusi që e ka kapur këtë problem thotë që po nuk bëri kështu Faiku që shiti pasurinë për të ndriçuar shqiptarët. Edhe këtu është edhe ai momenti që delikat që thonë që ai megjithse e kishte shkri komplet pasurinë, megjithse po e mbështeste Austro-Hungaria për revistën e tij, a i shpenzimet e veta i futi bleu shkronjat më të mirë atë kohës, porositi artist francez dhe belg që ti bënin dizajnin, edhe arriti pra që të shpenzoj gjithçka për të ndryquar mendjet e shqiptarve. Përfundimisht, nuk kemi asnjë dokument që Faiku është konvertuar në katolik, mund të jetë thjesht kjo, një pseudonim i tij. Edhe një aspekt i mendjes hapur të një intelektuali që në fund fundit studionte të gjitha llojet e feve dhe të kulturave që përçojnë ato shpeshherë. Natyrisht, por partizanët, a themi që mbështetësit e teorisë, ai ishte konvertuar, kanë gjetur një letër të tij që ai i drejtoi një prej toptancëve dhe i thoshte, hajde kthehemi në fenë e të parë dhe thotë që të largohemi nga turqizmat, nga të kishë një shprehje pa pajtueshmërisë. Por thot ai personi nuk ka pranuar sepse ishte dhëndër te Frashëllit, edhe ka thënë që ata më përzën nga shtëpia, bëhet fjalë për Murat Toptanin. Zoti Greca, a kemi neve studime dhe mendime të thelluara për Konicën nga burimet amerikane? Kam parasysh Universitetin Harvard, ku ai studioi dhe natyrisht që duhet këtë lënë gjurmë, duke qenë se ka qenë edhe me medaljen e artë atje. A janë shfrytzuar këto burime? Natyrisht, libri që del tashti i Agrona Libalit është i fokusuar pikërisht në këto. Faiku, në fakt, ishte ata nihilistët përpiqen të thonë që Faiku sa ishte në Amerikë nuk bëri në gjithë madhe. Mirë po, Faiku bëri shumë punë të madhe, sidomos në fushën e përcjelljes informacionit rreth Shqipërisë, në bisedat që bënte
në institucionet amerikane, në shoqëritë amerikane, në universitetet amerikane. E zbuloj Shqipërinë ashtu siç ishte. Po, tamam. Po, për shembull, ai është marr vetëm thjesht në një bisedë, është marr vetëm me Fustanell. Me veshjet, me... Po, ka bërë biseda në radio, ka bërë... Po, ja, këto janë... Me mënyrën e jetesës, me mënyrën si rriteshin fëmijët në Shqipërinë. Pastaj, ai ishte aq i njohur për publikun amerikan, sepse korre dhe disa suksese në këto që quhet salonet e fisnikërisë. Arritin që t'i jepnin çmime të larta fajikut, edhe njëri nga piktorët më të njohur të kohës, të viteve 30, 20, Sigal, kishte bërë portretet e gjithë presidentëve të Amerikës të para dhe të kohës së fajikut, i kërkoj e mori në studio në vetë dhe ka bërë një portret të mrekullueshëm ku shef fisnikërinë e fytyrës fajikut prej beu, do më thënë që vinë të një familje fisnike, ato sytë ti të me shkëndia më në qurje, është e vetëmja vepër në original që ne ruajmë në vatër. Pra, ky portret i bërë në vitin 1934, tregon edhe njëherë se sa i rëndësishëm ishte fajiku për qarqet amerikane. Pastaj gjurmët e tij i gjen në New York Times, i gjen, janë mbledhur një pjesë e publicistikës së tij, por nuk janë botuar bash. Fatkeqësisht nuk janë botuar bash. Unë shpresoj që Agron Alibali në këtë libër, sepse i ka trajtuar dhe në bisedat që ka bërë me komunitetin edhe në Universitetin e Harvardit, që se vetë Agroni ka bërë disa aktivitete në Harvard, edhe do të jenë objekt të librit të tij. A kemi aktivitete paralele me degët e tjera të vatrës në vende të tjera të Shteteve Bashkuara të Amerikës apo kryesisht jemi të fokusuar këtu në New York? Jo, në përgjithësi aksioni i vatrës është i përfshirë, janë dhe degët të përfshira. Janë të përfshira në kuptimin që edhe ato mund të organizojnë aktivitete, po janë përfshira në fushatat e vatrës, sepse ky vit i fajikonicës ka nevojë për kontributin e çdo vatrani, edhe në kuptimin financiar, po edhe në kuptimin moral. Ata furnizohen përmes gazetës me gjithçka që po lëviz për të vit të vatrës, ndërkohë që janë përfshirë edhe në fushatën fondmblese për vatrën. Nuk kemi deri tashti në një aktivitet të veçantë të zhvilluar për fajikonice, me përjashtim të degës së kuicit, që në mbledhjen, në takimin e vetë para një muaj, ata e anonçuan figurën fajikonicës, duke e bërë objekt të takimit të tyre. Ndërkohë, sot është një aktivitet paralel në Boston, ministri i jashtëm i Shqipërisë Ditmir Bushati, është sot me komunitetin shqiptar në Boston, ka bërë një vizit në orën 9:30 tek shkolla shqipe që është në Harvard School, ka bërë një takim nga ora 10:30 deri në 11:30 në tek kisha, krye kisha, katedralja pra Shëngjergjit, edhe atje do t'i dhurohet edhe ajo që quhet shtampa e fajikonicës. Unë kam botuar sot në gazetën nacional në Tiranë, por edhe në gazetën Dielli Online, kam botuar këtë që riadresohet për herë të parë shtampa e fajikonicës. Shtampa e fajikonicës ishte si një tip vule që shoqëronte të 2000 libra që ka pas biblioteka e tij, e cila fatkeqësisht kanë mbetur pak ekzemplarë, edhe ajo shoqëronte të gjitha botimet, por e kemi hasur edhe në vitin e tretë të botimit të revistës Albania në faqen e parë. Ajo ishte e bërë nga një skulptor mjaft i njohur belg, i cili ishte mik me Fajikun dhe shpesh thot Fajiku, jemi ndeshur me të, thot, shpata, skerë më shumë se sa ashtu. A mendoni që figura e konicës, ajo që zëvendin kryesor sa vë hynë vatër, në fakt, dhe që është një model shumë i mirë, sepse për krah ti është gjithmonë noli, dhe të shërbej si një frymëzim për, jo vetëm për liderat shqiptar, por edhe për ata që studiojnë në Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe që lëvizin në dy vendet paralele.
Mendoni që mund të shërbej si një model apo mund të nxisë personalitetet të reja të përmasave të Konicës në shtet që jetojnë këtu në Shtetet Bashkuara të Amerikës? Në fakt, mendoj që i duhet brezit të studiusve të tanëshëm që ta bëjnë këtë, sepse deri tani nuk është bërë. Nuk është bërë dhe fatkeqësisht që nuk është bërë, sepse përmasat e Faikut janë gjithmonë aq të mëdha sa ne jemi të vegjël për të folë për to. Fatkeqësisht studiusit shqiptar, e vetën time si gazetar, si studius, në përgjithësi jemi empirik, do më thënë merim me anë në jashtë në Faikut dhe nuk merim me thelbin e ti. Ka filluar një luftë këto dit që ne flasim në shtypin e Tiranës, ka filluar një luftë shumë e ashpër për Faikonicën. Bën njeri një seri me gati 10 shkrime, njeri i thotë që u shite austriakët. Një shkrim i djeshëm, botuar në gazetën e përditshme, dita ishte që Faikonica u shitë të austriakët. Tash, duke qenë se Albania kishte si platformë kryesore çlirimin e Shqipërisë, dhe dihet roli i tij po, nga kishte, nga kush do qirohej Shqipëria? Do qirohej nga Perandoria Osmane. Me këtë do bashkëpunonte. Me këtë do zgjidhte aleate. Do zgjidhte aleat pa tjetra austro. Diplomacia e tij është e kthjellët, po, është krejtësisht e kthjellët. Austro-Hungaria i kishte vërtetuar që ishte për të mirën e Shqipërisë dhe për të ndalë slavët në Ballkan dhe për timin e tyre. Pra, ishte aleati më fisnik i shqiptarëve dhe ai Faikonica. Në moshën 20 vjeçare është pritur nga ministri i jashtëm i Austro-Hungarisë dhe se sa i zënë është një kryet diplomat i një perandorie siç ishte Austro-Hungaria, merret mamam. Ai e ka pritur atë djalosh 2 orë fiks, 2 orë. Edhe aty është bërë edhe ajo që quhet marrveshja për të nxjerrë revistën e për ta sponsorizuar Austro-Hungaria. Faiku siç ishte njëri shumë i ndjeshëm për të çuar gjëra deri në fund, pas bisedës ka ikur në hotel edhe e ka qutë tërë bisedën në mandje, i ka shkruar gjitha ato shpejt e shpejt dhe të nesmen ka kërkuar takim dhe ja ka dorëzuar sekretarit. Mbrëm, mund të kemë qenë pak i shpërndarë në ato që fari kam paraqitur, ja programin i kthjellët. Pra nuk merren me këto se që bëri Faiku në një moshë të parakoshme, 20 vjeçarë, të merte për sipër, të udhite taborin e atyre që ndryqonin mendjet e shqiptarëve, do sillin lirin nga perandoria, u morën, vazhdojnë e merë edhe sot të kësaj dite me sulme, me luft kundër ti. Njeri thot që ishte kundër luftës së Vlorës, për nuk është kështu e vërteta. Nuk e ka dëshmitarë të asaj kohë, ka dokumenta, i kemi ribotuar dhe tashti që Faiku vërtet mund të godasësh, në qoftë se do t'ja marrësh gjëra të shkëputura nga jeta e tij ose polemikat e tij do të marrësh fragmente. Edhe kjo po bëhet sot. Merren fragmente, copëzohet Faiku edhe ashtu. Nxirret jashtë kontekstit. Jashtë kontekstit pikërisht. Ashtu siç bën në kohën e diktaturës për të anët e mua, për ta shpallur një person të infektuar në thojza me ideologji perëndimore, armiqësore, atëherë i merrshin fragmente çka ke thënë këtu, çka ke thënë aty. E kështu po bëjnë sot për. Atëherë zoti Greca, unë mendoj që për të gjykuar personalitetin e një individi, kushdo qoftë ai, sidomos në rastin e Konicës, duhet merret për bazë ana objektive apo subjektive. Sepse ndjenja dhe mendimet e njerëzve mund të jenë të momentit, ata ndryshojnë, janë varësi të rrethanave të jetës, por ajo që është ngelet objektive është pikërisht vepra për cilën akoma shkruhet. Unë do t'i kërkoj leje, do më thënë e di që nuk më kundërshton Fanoli se ka vdekur, për t'ju referu Fanolit për krye veprat e Faikut, kura i thotë, një gjithë mund t'ja më hosh Faikonicës, Albanin, zbulimin e flamurit kombëtar të Gjergj Kastriot Skënderbeu, ustaj gjus Shqipe dhe ustaj polemikave. Janë dhuratat pa të shmuara që ja ka bërë, që i kanë vënë vullën, si një personalitet i pa zëvëndësushëm në kulturës. Atëre, zoti Greca, ne presim që të mblidhemi në vatër për të kurorzuar atë set eventesh që tashmë kanë nisur për Konicën, dhe besoj që nuk duhet ndalen vetëm në një vit 2016, duhet jenë të vazhdushme? Po, unë do të aftoja komplet komunitetin shqiptar që ti mbaj sytë nga Gazeta Dielli dhe nga Televizioni Kultura Shqiptare për të marrë njoftimet. Në ndori do tjetë finalja e veprimtarive të Faikonicës dhe aty ne do të bisedoj më
më në detaje për këtë personalitet të madh të kulturës shqiptare, do të shohim dhe gjëra që si kemi parë, do të shohim dhe libra që janë botuar, do të shohim dhe fotografi dhe relike të tij, por natyrisht që nuk do të mbarojë në këtë vit. Kjo ishte vetëm hapja, do më thënë kjo vit ishte simbolik për t'ja kushtuar faji Konicës edhe për të ndikuar të shoqëria shqiptare, qofë në vendin e Shqipëri, Kosovë, që t'a vlerësojnë më shumë këtë figurë. Kjo ishte dhe thelbi i kësaj lëvizje që ka marrë Vatra për vitin 2016. Ju faleminderit që i ndatë këto mendime me neve, ju faleminderit që e mbani hapur mendjen Konicë për të ushqyer jo vetëm mendjet tona këtu, por edhe ata që jetojnë në Shqipëri dhe që kanë shumë nevojë për modelin Konicë. Ishte kënaqësi që përcollëm këtë informacion për teleshikuesit e televizionit Kultura Shqiptare. Miq të ekranit, nga unë Mariana Bulku, një përshëndetje për zemërt dhe miru takofshim herët e tjera.